8 janë rastet e reja me COVID-19 për sot në vendin tonë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 200 testet e kryera në 24 orët e fundit, vetëm 8 tampon kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Për tu evidentuar, është fakti se prej 3 javësh nuk kemi humbje jete, ndërkohë që 79% e personave të prekur tashmë janë shëruar. Aktualisht në shërbimin efektiv janë 16 pacientë shtruar dhe vetëm 5 prej tyre janë në terapi intensive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është 5 raste në Tiranë, 2 në Durrës dhe 1 në Kruj, kontaktet e rasteve të mbarshme pozitiv. Të shëruar janë 6 qytetarë. Nga fillimi I epidemisë janë kryer mbi 14.000 testime molekulare dhe serologjike. Përshëndetje, ju paraqesim situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët të fundit. Duke analizuar të dhënat epidemiologjike, numrin e rasteve të reja në 24 orët të fundit, numrin e vdekjeve dhe numrin e personave të hospitalizuar, mund të themi situata epidemiologjike e COVID-19 në Shqipëri paraqitet të qëndrueshme. Aktualisht në shërbimin efektiv janë 16 pacientë të shtruar dhe vetëm 5 prej tyre në terapi intensive. Dhe fatmirësisht gjatë 3 javëve të fundit nuk kemi patur asnjë humbje jete nga COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 200 persona, nga të cilët vetëm 8 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Shpërndarja gjeografike e tyre janë 5 në Tiranë, 2 në Durrës dhe 1 në Kruj. Të gjithë kanë qenë kontakte të rasteve pozitive nga hetimi epidemiologjik që është bërë nga stafi epidemiologjisë. Të shëruar në 24 orët e fundit janë 6 qytetarë. Nga fillimi I epidemisë janë kryer mbi 14.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri më sot janë konfirmuar në të gjithë vendin 989 qytetarë me COVID-19. Prej tyre 79% janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 175 persona aktiv me COVID, në Tiranë, në Durrës, në Kruj dhe në Shkodër. Megjithatë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm, duke respektuar masat e vendosura. Në qoftë se keni ndonjë problem, ju mund të telefononi në numrin e urgjencës 127. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv 989 qytetarë me COVID-19, në vendin tonë aktualisht janë 175 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruj dhe Shkodër.